A ke dëgjuar se Kosova tani konsiderohet si vendi sigurt I origjinës nga shumë vende të BE-s. Nëse vendet e BE-s nuk u japin azil qytetarëve të Kosovës. Kjo nuk kupton që nëse ke menduar të largosh në ndonjërin prej vendeve të BE-s si azil kërkues apo migrusi pa rregull, mos e bëni. Jo vetëm që do të kthehesh prapa, por mund të mos lejoheni në vendet e BE-s për disa vite. E pse duhet ta duam kë? Ne jo vetëm që jemi të lirë, por kemi aq shumë mundësi të eksplorojmë në vendin tonë. A kemi probleme? Po. Por unë e dua këtë vend, është shtëpia jonë dhe ne së bashku mund të ndryshojmë. E di që dhe ti mendon kështu. Pra, dua ta dëgjoj nga të gjithë jugtërinjët nga gjithë Kosova. A thuani, çka e bën Kosova një vend të mirë për të jetuar dhe të vlefshëm për të qëndruar? Dhe si mund ne ta bëjmë këtë vend edhe më të mirë? Dërgoni një vellfi në Instagram dhe Facebook për të pasur rastin për të fituar 500 euro.